Donaldi I jep fund lidhjes me Beatrixën. Këngëtarja largohet e acaruar nga festa. Festa e mbrëmjes së djeshme për banorët e Big Brother nuk ka shpëtuar pa përplasje dhe personat të cef mbetur. Pjesë e festimeve u bë edhe Donaldi dhe vëllau I tij Romeo, pavarësisht përplasjeve që u tha se kishin me produksionin pas fitores së Ilir Shaqirit. Dy protagonistët kryesor të spektaklit u pan duke kërsyer me njëri tjetrin, teksa performonin këngë të ndryshme. Nga ona tjetër, e pranishme në fest ka qenë edhe këngëtarja Beatrix Ramosaj, se bashku me vëllauën e saj, Alban Ramosaj. Ndryshe, nga të gjithë të tjerët, Trixa nuk ka pranuar të flasë për asnjë media dhe as të shoqërohet me ish-banorët. Një detaj që ronë në sy, ishte largësia që kishte me Donaldin. Duke qenë të dy në fest, u mendua se gjërat ishin zgjidhur dhe ishin mirë. Por s'është e thënë të ndodhë kështu. Ajo ka qëndruar me Alban Ramosajn, ndërsa Donaldi e ka kaluar kohën me Romeon dhe me miqtë e tij. Ai nuk ka qenë afër Trixës. Kjo ka bërë që Beatrix të largohet dukshëm e mërzitur nga situata në fest dhe duket se dyshja nuk janë më bashkë. Me shumë mundësi, ka një krisje të raporteve të tyre, ndërkohë që njerëzit të tillë duket se e konfirmon edhe Albani, I cili ka postuar një fotovideo mbështetëse për motrën e tij. Ndërkohë, moderatorja Bora Zemani nuk ka shkuar në fest, pavarësisht festës që kishte, për të shmangur një përballje të mundshme me çiftin. I gjithë stafi I emisionit që ajo drejton ishin pjesë e festës. Ndërkohë që Bora duket se ende nuk është gati për një përballje me Donaldin. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.